Zirbeka që jeton në Miradi të epërmet të fush Kosovës. Odën e tij ka kthyer në muze të vogël. E sa herë kap mërzia dhe nostalgia për të kaluarën, ulët pranë gjakut e me ples në kokë, i a thot kangës për me stelave të qiftelis. Jo brez da kua djeli mëre thaj të që jo s'bonë tri. Kjo e këmi lona emni në dhe gërbocit është, se e këmi lona emni në kështu, se jemi dhe pe orë dhe pe i gërboci. Fshoti Gërbac e mo komuna është e Medvegjës. Na jemi shpërngullin pe atjehit pe vitit të dhejtë. Për rëthonat e ndryshme, për shkull, për me shkollu e thmin, qashtu, për një jetë pak matë mire. Edhe mas e kemi orë këtu, to ne e kemi, edhe atje kemi posud. Ka pos babgjyshi ju në ud, e katra gjyshi ju në ka posud, qazimi, e qerkini, e bobe e mdini, po të nej, na e kemi pos një farë nostalgjie edhe e kemi bo edhe këtu këtë farë ude. Që sa e keni ndërtu? Po këto i kemi që një 5 vjetë qështu, 4-5. Edhe mas e kemi bo si uet, kjo ta shu edhe u përzije. E kemi bo që të sanet e vjetra, për me përkujtue, që më namet këtu, me pos këta thmije pasarësit me disë që me qka kanë punu të tëntit, pezo me drapni, me kusa, me këtu, senet, me këtu, qështu. Këtu kur vi, une ka pa, kur i kryi punë të atje të shpia, të burit, vi këtu ullëna, dhe heç kur kush me smekon, une vetë rri qëtu. I bie pak që të lisë, me robë me rob, mire me kënu e zdi, që ashtë kumëtarë si jam, po për vjetë i kënoj. E qështu. Sa më shmollë, pak. Po, sa më shmollë e qështu. Të shiren për të pasu një odë si dikur, ja realizoi djali i ti. Kjo ideja u konë ma shumë me djali të tënë, djali në Zvicër, një Velibeka. A edhe i ko këto veglet e muzikë, si bje muzikëve ka pak. Ko është një, ko edhe vetë kënon. Sa i një ndjerë mirë ju që edhe djali për koqak me i rujtë këto tradita që kanë qenë edhe ma? Po shumë, shumë mirë, shumë mirë. Se kjo vazhdojnë, kjo farë jetë. Une i më konë se thmi i vogël, gëj moj menë, kërë kemi posë atje e u edhën, mu më kanë mojt, babgjyshi më kanë mojt në edhe aty, me shkjep për cigoret, kërë i kanë dhe e zjarë, më dhonë cigoreve aty në zjarëmin, mu qitu i kur ka lype i fe aty në farë musaferve e qashtu. Atje s'ka pos atër televizor, s'ka pos rrym, s'ka pos kur gjo. Veq i qështu me u edhe atë jënë konë shkullë, jënë konë krejtë, që aty ka vazhdu edhe shkullë atë tuna. Tënë edhe babgjyshe e ka maru shkullën, bashkë në trullë të në Gërbacë. Teksa shpesh kujton kohën kur burrat e fshatit mlidheshin në odën e kuvendanin. Aty në qatë farë uode, kur i mlidhë musafirët, që aty kanë luajt, që aty kanë valzue, që aty jënë mojtë fjalimet, që aty ploki i katunit e jo, se qaj që konë maj vjetër e ka morë fjallion, termenzi kanë prit me orë një musafirën më halë, për du me thonë, edhe me më mlidhë të tonë aty. Me luajt, kanë luajt filxonas, kanë luajt qështu kapuqas, kanë luajt luaja ndryshme, po. E tash së mbledhët kërkosh? Heq kërkosh, qëtu vinë në herë, qështu kërë i bojnë në farë muzike, bojnë qështu vinë, edhe këtu vinë. Atëherë për atëherë u konë e mirë, se atëherë s'ka posë mjetet informimit së kur tashti. Po me nëzika prit dikush me tërë një musafir edhe më informue pe slorë këtëja, pe dikush ka kalzua diqka, që aty nëd, që aty kanë bo laf, kanë bo pajtimet, kanë pajtu e gjoqe, kanë pajtu e nga tresa, kanë pajtu e që aty, kanë mledhë këtë u dhe u konë, atëherë. A ma e mira e koha po tash?
Po atëherë, por atëherë u kona dhe ajo mirë, po tashti ma mirë. Pse, po pse ma mirë se tashti e kje krejt rrymën ujtë, krejt sanet i kje aty. Pezon, telefone, sanet, qështu. Atëherë u desh me shkuë për një telefon me bo, u desh me esë 2-3 orë. Kom me shkuë me bo një telefon, atëherë veç në përposta në për asë se s'ka pas telefona, qështu. Të gjitha objektet e vjetra që ai mban, i cilësojnë si thesar nga koha dhe ngjarjet e kaluara. Të në deshta më të regu për këto sanet e vjetra, të shumica njerëzve i kanë qitë poshtë, kanë qitë brloge i kanë qitë. E na i kemi mlidhë, edhe të në të tjepi i gërboci i kemi pru, pezoj kemi pru, kemi këtu verigin o gjoki taj ka për mi 100 vjetë, une 75 vjetë, ajo kërë u konë aty, kërë mi dona pe migje, ka senet vjetra shumë, sëfrat e thmive, knota që kanë bajt gratë uj me knota, me drut knotave, u shku e largë, kryonin e ka pas. Sa ju ka marrë komi në vjetë o senet? Po jo, qatë shumë, jo qatë shumë, se qështu ma shumë dikush në ka dhurua në një, po edhe tënat ma shumë, njën konat jetë, shpijeve tëna. A i një konat dhe ju mara për me i pas shumë në sanat dë vjetra që me rrugë vlerat dhe tradita? Po, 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 qësho, i mi konat dhe na qësho. Edhe për që ata dhe i ruaj këtu, edhe mu kom punë këtu, pe këtyne me pastruat, tashe me i dise, me në që qështu, me i fshije se këtu jënë sanet vjetra mu. I këshyri sanet, i këshyri pezo këtu, soqin e qerepat e këtu, sufrat e thmive që kanë hongër buke, pezo nonset, gjyshese që në konë ato që i kanë mjelë gjonë, e këtu sanet e këtu kokërhone, ka këtu shpatat, vekit e këtu që kanë punua me të gjyshe të në, edhe kom nostalgjia të i këshyri tonë, a i fshij që shtu, edhe i përkujtoj, po. Verigin e kom aty, verigin e o gjokit, edhe ato aj mëdhimet shumë, aj ka për mi 100 vjetë i ka. Këtu ka shumë senet vjetra, qështu, po pej një pej tyne që është, pej qisojna furkes që ka punua nona jurën me to ka tjerë, furke kome, si kanë thonë ata, edhe aty ka punua nona, thmija, sojna, kulla, sojna, aty kanë qenë edhe një vojzë e vogël aty edhe ka shti gishtin aty edhe ju ka vro gishti, ju ka vro edhe gati ju ka këput krejt. Edhe ajo më dhimet sare sho, edhe më vetër sare sho më kujton, se unë e këm qenë aty maj madhë e moj men, po edhe kur e sho këtë furkën, më përkujton atë farë rosti. Po shumë ka qenë e dhimshme. Në murët e Odës është edhe një pikturë e vendlinjes së tij, që për të është vlerë në vete. Këtu pezo që kemi qatë fotografinë e katunit, atje të shpis të në katun. Ato ka punua një pikturë që ka bo piktura, është kështu në pëllhurë, edhe ato e mojë se atje në kam vetë shpia që ashtu të ashti. Po, po në fshatë Gërbocit, po. Kom nostalgji për atë farshpije, po tash edhe kom rrugullu atje dhe shkujmë na. A shkujmë, po vikendeve, pezo, shkujmë muajt një herë, bile pa shkujmë muajt një herë se lo. Si në një kemi rrugullu? Ko shkujmë atje, flaj qetë, flaj mirë, e kujtoj aty ku ka pos dosma, ka pos deka, ka pos aty ajo borra e si, gjohë thmija, si tash së kërkush, mush thera, mush kështu, e pak mërzit në ati, kur ja kthej shpinën e vetë, tonë pak së vje mirë. A që kamë s'ki që me bërë? Pa ja se s'ka kushte, janë s'ka kushte të mirat,
edhe në shpërngul gjinja s'ko. Ti mu shkujem atje me najt, bua ki, i kom do kushere që dualim që shtu vikendeve, shihmi se zxon njeri atje. Jo, tek një është që i mund do gjohu, më do dhene, do lypë. Dëshira e tij më e madhe është që kjo odë të pasurohet edhe me artefakte të tjera, të cilat e dëshmojnë mënyrën e jetesës së dikushme. E bëfshajrë.